Tashmë në përfundim të javës së dytë të gërmimeve, ekipet mikse të arkeologëve kanë nxjerrë në dritë murët qenësishme të një civilizimi të periudhës së jetës romane të qytetit të Durrësit në Lashtësi. Në fillim të javës së kaluar kanë nisur gërmimet pranë forumit bizantin nga një ekip i përbashkët arkeologësh shqiptaro-francez. Ky forum i përket sipas specialistëve shekujve të 56 pas Krishtit. Gërmimet arkeologjike që po kryhen janë pjesë e një sondazhi që po bëhet në disa rajone arkeologjike të Durrësit. Gërmimet kanë avancuar dhe tashmë këto mure që ndodhen në shtresëzimin bizantin kanë dalë plotësisht në dritë me të gjitha strukturat e drejtanishme, madje duke qartë kanalizimet mes tyre. Sipas strukturave të kohës, pasi dihet se afër kësaj qendre arkeologjike ndodhen dhe termat romane që janë shprehje një civilizimi të zhvilluar të aristokracisë së qytetit të Durrësit. Nga gërbimet kanë dalë në dritë dhe pjesë inventari të objekteve të jetës së përditshme të periudhës kur ndërtesat kanë shërbyer në destinacionet përkatëse. Këtij inventari i përket edhe një blok guri që është gjetur në një sektor të afërt gërmimi, për të cilin ende nuk është përcaktuar roli i tij në ndërtimet e konstrukteve romane të shtresës që ndodhet nën forumin bizantin. Por për inventarin e sakt do të flitet mbase, pasi ekipi të dalë në konferencë për shtyp me përfundimin e këtyre gërmimeve, që pritet të jetë pas datës 23 qershor, kur do të përfundojnë gërmimet. Një faqe të historisë na sjell kujdes edhe kanali i ujërave që kalon mes ndërtesave dhe flet për një periudhë kur Durrësi i lashtë e kishte siguruar ujin e bollshëm që nga Erzeni, ndërsa qyteti ynë tashmë në kohë të modernizimit të tij nuk e ka këtë privilegj, pasi shpërndarja e ujit funksionon me orar të reduktuar. Ekipi përbashkët shqiptaro-francez, kryesor nga arkeologët e Dishehi dhe arkeologja Brikena Shkodra, paralel me këtë sondazh, po punon në afërsi të pallatit të sportit Ramazanjala për të studiuar thellësinë e gërmimeve dhe objekteve që ndodhen në afërsi të mozaikut të zbuluar pranë tij pallati. Ekipi francez ka disa vite që kryen gërmime në qytetin historik të Durrësit.